Banorët e fshatit Meshgoran në Tepelen prej 2 ditësh janë duke u përpjekur të pengojnë fillimin e punimeve për një ujësjellës lokal që pritet të furnizojë me ujë Meshgoranin, Peshtanin dhe një rezort turistik që po ngrihet në anën tjetër të vjosës. Ata pretendojnë se ky projekt që nuk ka marrë miratimin e banorëve do të cënojë burimet ujore të fshatit në funksion të zgjidhjes së nevojave të një biznesi privat. Protestojmë kundër projektit ujësjellësit që po bëhet në pahirë nga bashkia, në kundërshtim me interesat e fshatit dhe kundër dëshirës fshatit. Nuk na është paraqitur ndonjë projekt konkret, nuk është paraqitur ndonjë as lene që kanë marrë nga Këshilli Bashkiak dhe ndërtimit që kanë filluar punimet. Neve s'kemi as xhate, as gjep, ne po na iku i pasaj bie që t'iki i gjithë fshati. I bie t'iki, mos vi as fëmia këtu as një gjë. Ne t'ardhmen ujin kemi. Ne këtë burim pim, bajm veten dhe pim edhe baktia vin 2 orë gjysmë lart nga më e mali që pim këtu. Të tëra tokat i kishin me ujë, le ujë të iku për tokat. Po të na ike për të pirore, që është këshu. Ne pa ujë të ikim, pasaj me mirë të ikim në fshati edhe kaq. Projekti miratuar që në korrik të vitit 2020 parashikon marrjen prej burimit të Meshgoranit të sasis prej 1.94 litrash në sekund, prej së cilës 1.02 litra në sekund do të shkoj për fshatin Meshgoran, 0.69 litra në sekund do të shkojnë për fshatin Peshtan dhe 0.23 litra në sekund për rezortin turistik. Megjithatë, banorët janë duke u përgatitur për një betejë ligjore dhe për bojkotet e tjera të punimeve për këtë vepër.